Blegtorët e rajtësës së Prenjasit nuk kanë treg për shitjen e bulmetit dhe kostot ju arritur. Një prej tyre, Shebrit Halili, ka 140 di, thotë se nuk ka mundësi që të shkoj deri në qytet për të çuar produktet, pasi çmimi i naftës është rritur shumë. Por dhe ushqimet e të imtave janë dyfishuar. Tregon se banorët po braktisin fshatin, pasi po falimentojnë. Provojnë, po s'kemi ku ta çojnë. Qyteti është ndarë këtu, s'ka bazë gjikun. Mundohemi, po nuk e marrim atë që punojnë. Ka shumë shpenzime, treg s'ka dhe ajo. Ai falimentojnë këta që i majnë. Edhe unë që po rezistoj me këtë lagje, jam drejt se kosta është shumë e lartë. Unë nuk e përballoj dot atë kosta. Edhe po i madhe unë me zorë, se fshati thuaj se po i braktis lektorin më. Një vit më parë ka aplikuar, por nuk mori mbështetje financiare, ndërsa këtë vit s'ka marrë ende përgjigje. I mes i vit kësmet këtë vit, vitin kaluar në smorëm, ka marrë vetëm pak kryesorë. Të tjiret, i fshiu goma se ishe shkode me lapsa. Fermeri kërkon qeveris të mbështes me subvencione. Të na subvencionojnë, të na animojnë sa do pak, që dhe neve pa majnë fshatin gjallë. Majdonia për Peshkëpërisë është shumë për para neshë. Ai merr 30 euro, 20 euro për një kokë, ai merr për rimont, përveç tufës që ka, të kërët e mëdhaja, ai merr dhe për rimonti që e mamë. Ati i shkon 5 euro, 6 euro një blegtori ati, që jep shteti, këtu nuk arrijet ajo, po të pakën e të marrin gjysmë. Gjatë këti viti me qindra fermer janë përballur me kosto më të lartë, për shkak të rritjes të çmimit të naftës, të ushqimit të bagëtive dhe inputeve bujqësore. Shumë prej tyre kanë vendosur të shesin bagëtit dhe të tjerë i kanë lënë tokat pa mbjell. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.